Prifti pretendon se është një shkallë më të lartë se sa ai që e adhuron, shkon te karrika e rrëfimit edhe ia shpalos atij çka ka bo mrena një motmoti. Dhe më tregoi një shok se si nëna vet kaloi në islam, ajo zvicrane. Tha çka e motivoi atë që ta pranon islamin, tha për shkak se e kanë zakonin ato në motmot në ditën e festës shkojnë karrikën i thojnë rrëfimit shkojnë edhe rrëfejnë priftit i thojnë sivjet kam bo qeket dhe qeket dhe qeket dhe qeket e tha pastaj prifti thot prit qet edhe hi mas perdes fol kushu me Zotin edhe i thot fola me Zotin ta fali paguje që e qekin e kupton Paguje edhe mos gabo mo me përsërit. Dhe tha nëna ime kishte vendos një vit se i kishte dokën shumë kjo qesharake edhe kishte vendos me rrejt priftin. Dhe thot kam bo sivjet qeket dhe qeket dhe qeket dhe qeket. Thot prit pak. Hi mas perdes bajagi vonohet e dikur del thot Edhe qeket dhe qeketa po ta fal, ama mos e përsërit mo. Tha çfarë zoti është ai zoti jot që s'pe di se po të rrejn ti edhe ata. A qeket fe ju e përmërëni?